Humbje për artin fierak, ndahet nga jeta aktori i njohur. Është ndarë nga jeta në moshën 79 vjeç, aktori i mirënjohur fierak, Sotir Stefa, një nga figurat më të dashura të skenës dhe humorit në Fier. Për vite të tëra me radhë, ai kontribuoi në jetën artistike të qytetit, duke sjellë interpretimet e tij me plot buzëqeshje dhe emocione për breza të tërë spektatorësh. Me talentin, përkushtimin dhe thjeshtësinë që e karakterizonte, Sotir Stefa la pas një trashëgimni të çmuar në artin dhe kulturën fierake. Kolegët dhe publiku do ta kujtojnë gjithmonë si një artist të respektuar dhe një njeri me vlera të rralla. Largimi i tij përbën një humbje të madhe për komunitetin artistik dhe për qytetin e Fierit.